Shkarkimi Edvin Schwartz, që pati punuar me 5 presidentë ndryshëm, bëri shumë zhurmë dhe pati shumë kritika e kundërshtime në rrjetet sociale nga njerëz publik, por Bajram Begaj nuk e ka lënë me aq. Mbrëmjen e djeshme një numër të lartë punonjësish të presidencës, që kanë shërbyer ndër vite, u ka shkuar letra shkëputjes së tyre nga puna. Sipas burimeve janë mbi 20 punonjës të administratës së presidentit të shkarkuar me urdhër të Bajram Begajt. Një pjesë e tyre janë me status të nënpunësi civil, dërsa një pjesë tjetër janë këshilltar. Numri më i madh i këtyre personave të shkarkuar kanë shërbyer për shumë president dhe kanë fituar vendin e punës me konkurs nga DAP. ABC zbulon se arsye artikuluar është ajo e ristrukturimit të administratës. Shkarkimet kanë prekur pothuajse të gjithë sektorët, që nga media tek burime njerëzore dhe të tjerë. Këta punonjës i kanë shërbyer disa presidentëve, por me sa duket, Bajram Begaj ka një tjetër plan dhe organizim pune në institucion.